para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Një ndër çiftet më të komentuara të momentit, Andi dhe Gresa, duket se nuk janë në ditët e tyre më të mira, dhe me sa duket, kësaj radhe një herë për gjithmonë. Ndryshe nga përfolura e fundit se gjërat nuk janë në rregull, e reflekton pjesa e rrjeteve sociale siç dihet në ditët e sotme. Gresa dhe Andi nuk ndiqen me njëri tjetrin në Instagram, dhe ky veprim do të thotë shumë, të paktën në ditët e sotme. Për më tepër, Andi edhe i ka hequr fotografitë përbashkëta me Gresën, që i mbante në profilin e tij në Instagram, dhe teksa i gjendet në Kosovë, Gresa po shijon sërish pushime.